Bëje këtë ritual të fuqishëm sot. Sot kemi hënë të re, e cila të ndihmon për të liruar çdo gjë të vjetër. Data 17 sot dhe është hëna e re e flakës. Shkruaj një gjë që do të mbaroj dhe do të lirosh tani nga e shkuara. 2. Shkruaj një dëshirë si do që të jesh që këtu e tutje ti. Dhe 3. Shkruaj një fjalë kush je ti mbas kësaj jëne të re. Dhe mund t'ju jap për shembull, unë Merita Maria deklaroj se sot liroj një herë për gjithmonë e lej në univers pasigurinë shpirtërore, emocionale, financiare, le pas personat që deri tani ju shërbeja, mbaja, mbështesnja, le çdo mosbesim tek vetja, tek të tjerët, tek një e ardhme më të bukur. Do thënë, mund të shkruash çfarë të duash. Te e dyta, mund të shkruash si e ndëron veten mbas kësaj jëne të re. Dhe thuaj, kjo hënë e re më solli lumturi, gëzim, mbështetje financiare, mund të shprehesh pikërisht në qoftë se do për partner, në qoftë se do të rritet gjendja jote emocionale, por do ta shkruash sikur e ke. Partneri im është me mua, ndajmë gjithçka bashkë, ose kam një familje të bukur, ose kam një shtëpi të bukur, ose kam një makinë të bukur, është në këtë ngjyrë, do të thënë mund të shprehesh çdo gjë. Dhe e treta është që unë Merita, ti të shkruaj emrin tënd, jam versioni i ri im me strukturë, qetësi, dashuri, harmoni, siguri shpirtërore, financiare. Jam personi, do të thënë mund të shkruash këtu çfarë të duash. Më mbas, çfarë do ta shkruash në fund të emrin, emrin tënd dhe datën e sotme, dhe do ta firmosësh dhe do thuash që fjala ime është ligj dhe kam të drejtë nga Zoti dhe lejoj veten të shkëlqej, të më realizohet kjo, do të thënë gjithçka. Tani, duke e marrë sot deri në orën 12 bëhe se është hëna e re. Do ta marrësh këtë letër që e ke shkruar dhe mund ta shkruash në A4 që të mos kesh kufizime dhe ndes një qiri të bardhë dhe do ta mbash mbi qiri dhe do lexosh me emocion ato që ke shkruar. Më pas mund të thuash versioni vjetër iku, lirua, versioni i ri tani fillon poshtë tek hëna e re dhe e flakës. Deklaroj se kush jam dhe çfarë më përket që këtë e tutje. Kështu është, kështu bëhet, amin. Gjithashtu, pastaj e djegim letrën dhe shikojmë që tymin që del dhe hirin e mbledhim dhe edhim ose në lule ose në rrënjë pemësh. Rri e qetë për gjithçka dhe lere hënën e re të sjellë gjithçka që ti dëshiron dhe do të realizosh. Këtu është sekreti që bëhe dhe besoje. Në qoftë se nuk je në ndjeshmëri, në emocion që kjo bëhet në të vërtetë, mos e bëj, sepse asnjë ritual nuk funksionon në qoftë se ti nuk e ndjen vërtet atë që kërkon, atë që do të lirosh dhe atë që do të vijë në jetë. Tani, shkruaj këtu, shtyp zemrën dhe shkruaj amin, që të marrësh këtë energji, shpërndaje në shokë e miq të tjerë, në rrjetet sociale që ta bëjnë dhe njerëz të tjerë. Sa më shumë, aq më mirë dhe për neve, sepse ne jemi një dhe të mundemi të realizojmë dëshirat. Ju uroj fat të mbarë. Mos harroni të bëni dhe regjistrimin në kanali im Flutra me Fat 333 dhe të shpërndani videon dhe që atje, dhe do t'ju isha mirënjohëse të më shkruanit nga e shikoni këtë video dhe nga cili vend, për shembull në Shqipëri, në Itali, në Gjermani, ku jeni ju shqiptarët, të shkruani amin dhe nëse doni të ndani çfarë doni ju të jeni që këtu e tutje me këtë hënë të re. Kjo hënë ka shumë rëndësi sepse
Të gjitha këto planete që kanë ardhur në një vit të drejtë janë bërë para 1000 ca vjetëve, do më thënë në 879 ka ndodhur kjo lloj e re, që tërë 7 planete janë në një vit të drejtë. Prandaj ka shumë fuqi, ndaj provoj dhe më shkruaj çfarë dëshironje ti të ndryshonje. Ju dua shumë, ju përshëndes, jam Merita Cake, mentore, shkrimtare, trajnere, mësuese, zhvillimit personal dhe i zgjimit kolektiv. Gjithashtu jam krijuese e Akademisë së Dritës me programet 21 ditore që do të ndihmojnë të lirosh tramat dhe të shkosh përpara dhe të ndërtosh një jetë të re. Në qoftë se vërtet ke nevojë për ndihmë, jam këtu për të marrë programin e duhur për atë që ti dëshiron të bësh. Akoma dhe si të mund të manifestosh. Ju uroj gjithë të mirat.